komplet me ndëgju diçka tjetër për vjose. Sot me dol, kjo me full, në këtë intervist, edhe më na shpalos gjitha ato marzina që i ka bo, e të ma lujtë rolin e viktimës, kjo është turpi maj madhe. Po se dinë se dë? Edhe dinë edhe po del, se që tri pasgjevje rem, po ti mund në pozite një i pa dishëm së ti mund dikush i din me bo politikë. Kry punën. E pse s'po dini ju që kini ledzu shumë me mujtë Albini. S'kena ditë, kena humë. Letërkëja ka humë gjitha shpresa në gjitha aspektet të zgjedhjet e fundit, dhe do në thotë gjithë shka i dukur shpresa. Kush është shpresa? I dukur shpresa, po nuk ko. Por letërkën Vjosa Osmani. Po i ka humë gjitha shpresa në dy pas zgjedhjet e fundit. Po qysh mos mi humë shpresa? Po mirë, s'ka mundësi më shumë. Se pelut. Kush pelut? Se pelut për të kërë Po lem ta përfundojnë, lem që pse pelut. Ti të ta shomore me vetë vendosin në burë, shomore me LDK-n. Une po flas dhe më thënë që i ka hup shpresat në dy pas zgjedhjet e fundit. Edhe këto zgjedhjet e vjetore ishin shkatruse. Edhe si pasoj, si që tha dhe mentori dhe më thëtë, është kretë pasuja asaj që ka i ka bo Vjosa Osmani Ligjës Demokratike të Kosovës. Sot, mentori tha komplet me ndëgju diçka tjetër për Vjosës. Sot me dol, kjo me full, në këtë intervist, edhe më na shpalos gjitha ato marzina që i ka bo, e të ma lujtë rolin e viktimës, kjo është turpi maj madhe. Kjo vete ka shkel kushtetutën. Tu e mbrojt këtë Albin. Në në thëtë, datën ja caktoj Albinit të e muhu, në thëtë, kjo s'ka ka qenë presidente e një janshme, servile, nuk ka qenë... Po, jo Albini, Vjosa. Albini. Po edhe Albini. Sepse, e për shtetit. Albini të s'ka qenë. Albini ka qenë kryeministër. Kjo do në thëtë sot e shpalosi cili ka qenë roli saj. Kjo nuk kalon pa bot zez për me qitë opozitëm keq. Nëse flasëm në aspektin diplomatik, i takon presidentës. Edhe, është të vërtet që ka po punë shkelqyshme. Ka pos takime një vetë lartë edhe e ka ngritë Kosovën, dhe në thëtë, e ka prezentu Kosovën në njërë të mrekullueshme, nuk ja mohon kërkush. Nivel lokal, kjo s'ka qenë unifikuse, kjo nuk e ka meritu edhe një mandat. Me këtë intervjist që edhe asët, dhe në thëtë, përfundimisht, kësaj do të më mshu X për me qenë presidente e shtetit, sepse kjo pas ka qenë komplet e një janshme, dhe pse çdo herë kanë thonë. Po kjo do në thëtë, e shpalosi gjithë atë marzin e vetë brenda kësaj interviste që e ka bërë gjatë 5 viteve si presidente e shtetit. Me qenë nëse veç mund të vlerësot një presidente e mirë. Me që po e thu, kur e kryen dikush punën mirë, pse mos me e vazhdu. Po e ka kry punën mirë jashtë, ta ka shkatru mrena, bedin e këndreqën e livadhin për pora mirë, ta kom kodë shpinë mrena, qysh? Qa me botit? Nëse konsiderojnë që e ka shkatru... Edhe nuk e marrën e shumë saktu... Po pse qka boni mrena që shkatrojë? Po me 28-in, aja boni qa do të Albinit me 28-in? Jo, veç kjo pyjtje që boni mrena që do të Nëse jo me 28-in... Vetëm edhe pak, edhe pës asoj që thot Albini, vetëm për shkak, edhe këta për shkak prezentimi temja nuk besoj heq absolut që qëndrojnë kjo, sepse detyre presidentës është dhe në thot politika jashme. E tash për këtë arsye Albini e paska... Jo, na do të me pritë që ka pëthut edhe Albini. Albini tje ka i besoj ma shumë. Naturisht i besoj ma shumë se kësoj. Sepse aj ka pos qëndrim të mirë, keq ka pos qëndrim, keq ka pos qëndrim kur, sepse kjo ka pos egonemo dhe veç mi mëri apetitet e veta. Kur mi mëri apetitet e veta, këqyç ka i ka bole dhe këse për Emanueli du me thonë një fjali. A ja mundësin Albin Kurtit me fitu me 28 vjetorë. Kjo ja cakte datën, ja da mundësin. Fitoj Albini, 51%, dhe ta shim ku jem. Që i bjen, kësë zdin ose zdën në dhejq. Që të dy sen jenë. Ose zdin ose zdën. Edhe din edhe po del, se që tri pasgjevje rem, po ti mund në opozite një i pa dishëm së ti mund dikush i din me bo politikë. Kry punën. E pse s'po dini ju që kini ledzu shumë me mujtë Albini. S'kena dit, na kena humë. E pse, po s'ka pas vota. Jëtë ledzu shumë. S'kena dit, kena humë, kry punën. E dhe ma ledzani halo politikë tani të rinzirje. Kry punën me ty jam. Ta s'po mund me kry. S'ka nevojë Edhe në Davos ta kompyta mundet me
ardhë kryeministri, po se shleju. Po Beza kjo ka thonë, Albinis ka thonë halo Po, kusë. petite që Ti je Albinis të gazetar dhe na si gazetar nuk e kemi do në thëtë princip me morë. Po, mirë dhe po i komentojmë që unë të as nuk po ja mohoj, as nuk po ja vërtetoj. Jo, Po preson verdikte tjera. Tha, po ma shumë i besoj Albinit, e tha. Po Albini ka thonë deri sa të krynë mandatin nuk flasën e për pozitën e presidentes. Kemi va.